Mirë, zëdhënësi i qeverisë së Kosovës për parim kryeziu ka reaguar pas publikimit të raportit të indeksit për liri të shtypit nga organizata jo qeveritare Reporter pa kufi, ku Kosova u rendit në vendin e 75 apo 19 vende më poshtë se sa viti para prak. Kryeziu ka bërthirje për mos dhe kurajim pas i thotë se ky nuk ka qenë një vit i letë. Madje i thotë se janë dy çështje kryesore që kanë diktuar renditjen e Kosovës në indeksin e lirisë së mediave këtë vit. Rënja e nivelit të lirisë së medjave, sipas tij, ka ndodhur për shkak të ngjarjeve në veri të Kosovës.